Lidhur me këtë çështje, do të kemi në këtë moment një komunikim të drejtë për drejtë nga Kosova me gazetarin dhe analistin Berat Buzhala. Përshëndetje zoti Buzhala. Përshëndetje. Si e komentoni vendimin e kryeministrit Albin Kurti për taksat ndaj Serbisë, një heqje graduale dhe pjesëshme ndaj tyre? Po është një vendim pothuajse i mirë, gati i mirë, po ju përmendet edhe personalisht që e kemi përkrahje në Bashkimit Evropian për këtë vendim, mirë po nuk e kemi përkrahje në Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mirë po nëse Zoti Kurti i bindet kërkesave të Zotit Grenell, atëherë do ta keshim përkrahjen edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kosova është në një udhë kryq, në njërën anë kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, cilët e kanë fillu një proces të dialogut, në anën tjetër i kemi Bashkimin Evropian, cilët deri me sot nuk e kanë zgjidhur asnjë çështje në mes të Kosovës dhe Serbisë sa i përket dialogut. Kështu që Kosova është vend i vogël, është shtet i vogël që të pozicionohet në drejtim të Bashkimit Evropian, duke i injoruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Kurti dje me fjalët e tjera e ka heq taksën, duke i vënë disa kushte që nuk janë fundamentalisht të rëndësishme. Prandaj do të ishte gabim i rënd që Zoti Kurti sot në mbledhjen e qeverisë të mos i heqë pa e kujvoke taksën, tarifat ndaj mallrave serbe, duke mos vënë kushtet e tjera në mënyrë që të keshim edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimin Evropian në një fjalë edhe të dakorduara me qendrimin. Në fakt, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës ashtu dhe Bashkimi Evropian kanë qenë unison në qëndrime, le të themi, deri më tani, por ka një ndryshim në qëndrimet e tyre për sa i përket taksës. A mund të ketë ndikim mes raporteve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Kosovës, fakti që Richard Grenell nuk e mbështet këtë heqje të pjesëshme të taksës, siç e shprehu në një komunikim në Twitter? Në bazë të informatave që ne i kemi si gazetë, unë personalisht, masa që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ndërmarrin kundër Kosovës, nëse nuk i heq taksën në mënyrë të plotë, do të jenë dramatike. Pra Kosova nuk është në pozicion që të kalkuloj në një mbështetje të BE-s duke i njohur Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mos ta harron askush, asnjë shqiptar. Zoti Borrell përfaqëson Spanjën para së gjithash, është ministri, ka qenë ministri i jashtëm i Spanjës, shteti i cili nuk e ka njohur Kosovën. Bashkimi Evropian si ndërmjetësues për Kosovën e kanë emëruar gjithashtu zotin Lajçak, që po ashtu vjen nga një vend që nuk e ka njoftë pavarësinë e Kosovës. Ne duhet të jemi të pjekur politikisht, duhet ta shikojmë historinë tonë 30 vjeçare të bashkëpunimit me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duhet ta shohim se në çfarë raste Kosova ka përfituar dhe në çfarë raste nuk ka përfituar në këtë aleanca. Prandaj është bast i rënd, është papranueshme, është gabim fëminor që ne në këtë rast të pozicionohemi drejtim të Zotit Grenell, në drejtim të Zotit Borrelli, duke i njohur Zotin Grenell. Zoti Grenell aktualisht është personi i dytë ose i tretë më i fuqishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai dje mbështet edhe nga O'Brien, që është këshilltar për siguri kombëtare i Zotit Trump. Prandaj kërkush e as Zoti Kurti, e as qeveria e Kosovës nuk e kanë mandatin, nuk janë të autorizuar që ta fusin në Kosovën në një kolizion drejt për drejt të konfrontimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj kjo çështje do të zgjidhet shpejt, pa humbur kohë, brenda 2 ditëve, në mënyrë që të martën edhe Zoti Kurti, edhe zëvendës i tij Zoti Hoti të udhtojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku janë të ftuar në shtëpinë e bardhë për dialog, për vazhdimin e dialogut me Serbinë. Por Zoti Kurti vendos edhe disa kushte, siç është ndaj Bashkimit Evropian liberalizimi i vizave për Kosovën e po ashtu ndaj Serbisë që të ndalë fushatën regresive kundër njohjeve. Mendoni se do kenë efekt këto kushte të Zotit Kurti? Do veproj Bashkimi Evropian për sa i përket liberalizimit të vizave? Këto do ta di Zoti Kurti, pra nëse ai mbështetet nga Zoti Borrell për vendimin që dje ka marrë, atëherë Zoti Kurti do ta pyesë Zotin Borrell dhe Bashkimin Evropian a kur do t'i heqin vizat për Kosovën. Është një çështje që po pret tash 5 vite dhe Bashkimi Evropian nuk e ka pasur hapin më të vogël në këtë drejtim. Kështu që premtimet e Bashkimit Evropian dhe Zotit Borrell konkretisht nuk do dojë me qenë në një inkurajim i madh për klasën politike në Kosovë, duke ditë që vazhdimisht Bashkimi Evropian e ka marrë përveç Parlamentit Evropian, i cili e mjep pavarësinë e Kosovës, asnjë institucion tjetër Bashkimit Evropian e as Zoti Borrelli, i cili do të heqë komisionin për politikë jashtme, nuk e mjep pavarësinë e Kosovës, ka qendrim neutral në pavarësisë së Kosovës. Kështu që ne do duhemi pas dy mendime për këtë çështje. Zoti Kurti duhet ta di, e ai e din po besoj, që mbështetja e madhe në zyrën e Zotit Borrell, mbështetja e madhe ose si më thon animi i tij hapën drejt Bashkimit Evropian është gabim i madh, është gabim strategjik i Kosovës. Kështu që është shumë më mirë që të pozicionohemi në drejtim të Shtetit Bashkuar të Amerikës
e ju në drejtim të zotit Borrell dhe zyres ti, e cila gjithashtu, si që thashtë dhe më sipër, nuk e njeh pavarësinë e Kosovës në takime që... Po. Edhe diçka e fundit, zoti Buzhala, a mund të ketë në indikim në koalicionin me lidhjen demokratike të Kosovës? Isa Mustafa shprehur se e mirëpret këtë vendim të Kurtit, por zoti Hoti nuk e ka pranuar, nuk e ka pranuar që të ketë një heqje të taksës, le të themi të pjeshme, ndaj Serbisë, një heqje graduale. A mund të ndikojë në koalicionin mes tyre? Zoti Hoti mbrëmë në një intervistë për Pressing, për televizionin Shtat, ku unë punoj, ka deklaruar që lidhja demokratike e Kosovës do ta rrëzoj këtë qeveri nëse zoti Kurti nuk dakordohet me kërkesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Prandaj kjo do të jetë një javë kritike, nuk ka shumë hapësirë për manovrim. Qeveria e Kosovës ose duhet ta heqë taksën pa kushte, ose duhet të përfundoj se ekzistuari se qeveri dhe vendit shkojnë zgjedhje ose krijimi një aliancë tre politike pa Kurtin kryeministër. Pra hapësira manovrimit është ngushtuar te mos, se i kemi edhe 2-3 ditë para vetes. Nëse brenda këtyre 2-3 ditëve Kurti nuk e heq taksën, atë gjasat reale janë që ai do ta heqë veten nga pozita kryeministrit. Ju falenderojmë shumë zoti Buzhala për këtë intervistë. Faleminderit.